Përshëndetje, jemi me festat e vitit të ri, domethënë në këtë rrymë. Dhe shikoni këtu se çka ka marrë. Dhe do ta hapim bashkë sot dhe do shikojmë se çka ka brenda. Çka ka emrin kjo? Kuti surprizë. Po. E u hap për hap. Po. Pas ka dhe një gjë këtu që do t'i ishte. Po ti ko serde këtu ta hapim bashkë. Se nuk del në video të karikja tjetër. Ja, tani do të t'i marrim me radhë. Është kjo. Hapi ti? Çka ka brenda? Do të ketë një çokoladë, një kek, një gjë. Kjo që janë gjëra për të ngrënë, domethënë. Është kjo. Është si lodër, apo jo, lëpirëse. Ben 10. Dale? Haribo. Okej. Kjo janë Haribo. Kjo është Haribo. E kjo është fiksuar si lëpirëse. Do t'i hapësh? Po. Qa është? Lëpirëse. Ha, do jenë lëpirëse. E ti këto lëpirëse. Pas ke blerë gjithë lëpirëset e supermarketit. Okej. Tjetër gjë, çfarë kemi këtu? Që nga një kuti. Jo prit se që nga një kuti e vogël. Bombone. Kjo duhet hapur, po. Nuk do heq se jam shumë e bukur, të mbaj kështu për zbukurim. Tjetër. Wow! Kjo që nga gjëja më e bukur. Bombone. Këto ishin për fëmijë, po thjesht na tërhoqën neve se ishin gjëra me surpriza. Dhe kur ka gjëra me surpriza, ne na pëlqejnë. Tani të hapim se kam. Bombone janë, janë si bombone. Duhet i laps në vak. Të bombone që janë që ishin të vegjël. Jo, jo. Nga era duken fiksi ato. Janë kështu. Mirë të më. Mund t'i provosh ti të. Unë nuk i ha dot. Unë nuk i ha dot. Shihemi në part 2 për të parë se çfarë kishte tjetër te kutia jonë surprizë. Ndërkohë mos harroni të më bëni like, comment dhe subscribe. Bye!